mëngjes. Kush jeni, nga Prishtinë? Jam Ega nga Tirana. Eda. Po. Po Eda, si ndive, Mirja? Mirë, si jeni ve. Mirë. Ha, Eda. Po Aldo, ne jemi prindër të rinj, mesatarisht me fëmijë 12 e 13 vjeç. Pas gjithë. Edhe po. Edhe gjithmonë jemi në këtë dilemë. Kur i çojmë, i ngarkojmë. Kur si çojmë, tërbohen. Tërbohen. Ne vetë na ka pubrezi që luanim te pallati. Po le ikojmë mbes. E iku. E po vën te pallati s'kemi. Aha. Se këtu është problemi. E qartë. Vën në lagje s'kemi, kështu që detyrohemi të çojmë një orë në boks ose në futboll te kam veçunë. E marrësh. Edhe po për këtë që i çojnë për shembull gocat, ka. Po. Me thënë e kam se nuk është kam në fakt konkret. I po, çojnë i çojnë karate. E ngarkesa çdo gjë. Po i mirë. Shumë mirë është, për, apo jo? Jo, jo, mirë është, po është ngarkesë, flas për ose edhe në mësime, se unë edhe unë vjeti kam pasur, si vjeti ja u kam hequr anglishten, se duket sikur janë mirë, i kisha edhe në anglisht, edhe në futbol, edhe më dukej një gjë shumë e lotshme. Një gjë lotshme. E, edhe vetë, se çdo punë e mirë jemi në privat dhe s'kemi kohë. E kuptoj. Ti je në shtet, je me rrog, domethënë çdo gjë është një. Po këtu s'kemi çfarë bëjmë. Këtu ku jetojmë janë të njëjtat kushte se besim te lagja. S'ke vend, s'ke. Po. Mirë. Jam. Kështu që gjithmonë prindjesh në dilemë, sido që të vij puna. E qartë, e qartë, e qartë. Mirë, zemër, të falenderoj shumë për telefonat. Falenderoj ditën mbarë. Ah, edhe gjithë të mira, gjithë të mira, gjithë të mira. Mirë, mendojni, mendojni, se nuk është aq kollaj. 069 40 41 003. Pikrisht në Klan dhe njëkohësisht në radio. Për ju që dilni në 92.9 në FM Radio Klan. Telefonata e mëngjesi. Mirë mëngjes, Aldo. Kush jeni, nga Prishtinë, va? Miranda nga Tirana. Miranda, si duke shti? Si jemi. Mi, Miranda, ja, shi bashkoj. Ami? Shushu që në ofresku ka një. E, herdim. Të thamë se vdicim na të vapë. Po lëremi, sa vite u bë që nuk vesh në Gjakovento në shtatorë? Smart man. Nise, po thoi që? Për temën. Aha. Ato kushtet janë këtë fare, njërë sa me i morë parë prindërve. Po pëse? Mi janë thë programën që bëjnë shkollë, mi janë pëtu shmeja, sa me... Po në shkollë, për shembull... Kam kohë, gota i më shritë të shkollë. Jo e marrë, për në shkollë nuk bëjnë karate. Kushtë, më dronë? Në shkollë nuk bëjnë karate, them. E, po, nuk kam kundra këtyra aktiviteteve sportive. Nuk je kundra, po je kundra. Sportit, gjithë vojë të sporteve, të me thëmë, nuk kam kundra. Jam kundra atyre kurseve, të mësimeve, të lëndve, të ndryshme. E, kuptoj. Edhe baleti mirë është. Aerobia. Të agjo një qik energji, këllëmajnë, se mbyllur brënda. E, kam të depruar. Ne, në konton, kur tha jo zonë, rini me qedes në qapë. Po, minim, nisë më tjetër kohë atërë. Dhe unim këna qëshim. Tjetër kohë atërë. A gjonim energi edhe mësime t'i bënim, edhe detë kohë edhe për bërë. Mi mëse mëna, atërë ke pas komëshin, sot s'ke? I ke qira gjithë? Jo, mje, po them për fëmijët e sotëm, del koha edhe për të mësuar edhe për të marrë në aktivitetet. Po, prinderve, del koha? Se në lagje nuk dalin dot, se s'ka mundësi. Në që se dali lagja është më mirë, dhe mësë. E kuptaj. Po nuk janë kundra sportit. Në regu. Meren me sport, kalëmaj. Të kuptova, zemër, kuptova. Falenderoj shumë për telefonatën. Edhe një telefonatë mirë mëngjesi? Mirë mëngjesi. Kushini nga Prishti? Ike nga Lushnja. Ikja? Nga Lushnja. Po ikja, urdha. Të përshëndes për emision. Gjithashtu, motër, gjithashtu. Po që sa për temën? Po që sa për temën? Doja të lisja pak. Po pa. Për fëmijët që janë shumë të vegjë në klasë të parë, klasë të dytë, ka shumë nga kesë. Ka shumë nga kesë? Shumë nga kesë, lodhë truri. A i më qojnë sport? Apo duhet? Asë sport, a i nuk e ka moshën se do të gjej sporti, shkolla, kurse, gjitha, gjutë e huja. Po që në moshën 3 vjeç në kopshit, edhe do filloj, do shkruaj, dhe mdoram, dhe mkurizim, dhe ka shumë. Në kjesë për fëmijët. Ndhe mdora, dhe ne për të shkryjtë, su që qash të bo? Po të se në kopshit, për qa duhet dhe fëmija? Duhet të argëtohet, duhet të lozi, duhet të mësoj, duhet të gjithvoj? Shiko, një vajzë në klasë të parë, në klasë të dytë, në klasë të tretë,
Po. Është probleme që unë në kurs karate mëson edhe të vetë mbrohet, edhe të disiplinën e mëson. Çfarë problemi ka? Po e çon edhe më tej pasaj, e çon edhe edhe kur rritet pak në klasën e 5, klasën e 4. Ai truri asaj do të lozi ta çosh me ndonjë e që i thomi në kapul me ranisht ta lozën tër ditën atje. Çfarë është kapula? Rër. A në rër. Të luaj në rër. Po, okay. Në moshe ka. E marrësh. Mirë, më do të falenderoj shumë për telefonatën. Rofshi na more.